Mirë më gjesë të gjithë, sa po e vendosur live në të dyja platformat, edhe në Facebook, edhe në Instagram. Ora është 9:02 minuta, një problem të vogël teknik për para se të futeshme në live, por që e zgjidhëm fatmirësisht shumë shpejt edhe ja ku jemi. Ja ku jemi në emisionin sot me Xhesin, ja ku jemi sot për të treguar lidhur me një lajm që ne kemi marrë në orët e para të mëngjesit, duket sikur kohës në fakt sot i mungon dielli, por nuk i mungon shpresa dhe lajmet e mira, prandaj ne sot do të vazhdojmë direkt raportojmë tek ju një nga lajmet më të mira që ka ardhur të paktën në orët e para të mëngjesit, i cili referohet vaksinës Pfizer ose një vaksinës parë që është krijuar dhe që arriti të nxiste atë shpresën e parë tek ne. Dhe falë Zotit ishte po ajo vaksinë që u miratua dhe kaloi në aprovim të plotë për të vendosur më pas në të gjithë vendet. Dhe njëri prej këtyre vendeve, të cilat e kanë aplikuar dhe kanë porositur gati një shumë të jashtëzakonshme dozash që në momentin e parë ka qenë pikërisht Britania e Madhe. Kështu që ne do t'i raportojmë sot këto në ditë fundit, gjithashtu do të kemi edhe një informacion të fundit për gjithë përdoruesit e makinës që e kanë shumë të nevojshme të marrin këto informacione në momentin e fundit dhe përdoruesit e makinave në fakt kanë një lajm shumë të mirë për sa i përket procesit të koalidimit dhe ne do ta kemi përsëri këtë informacion sot live në rubrikën sot me Xhesin, kështu që sot duket sikur do të jetë rubrika lajmeve të mira nga dritarja e lajmeve të mira. Po nis me vaksinën Pfizer, cila është një nga ato lajmet që na gëzon ditën, një nga ato lajmet që na motivon dhe një nga ato lajmet që vërtet flet shumë për gjithë ne. Vaksina Pfizer në fakt ka qenë ajo e cila ka nxitur shpresën dhe ka dhënë tek ne ka dhënë tek ne disa grinca shpresë dhe optimizmi për sa i përket faktit që kishte rreth 95% efektivitet të saj, madje u bën edhe disa eksperimente të shumta lidhur me dozën e vaksinimit, pra dozën e parë dhe më pas dozën e dytë, ku të dyja qelluan shumë të favorshëm për sa i përket efektivitetit të tyre. Pra nuk mund të heqim dot atributet që ajo i ka, sigurisht nuk mund të heqim dot edhe fakti që përsëri lë për të dëshiruar apo për të pyetur për shumë aspekte të tjera siç janë ato të efektit anësore dhe jo vetëm. Dimitris, mirëmëngjes, Ardo, mirëmëngjes, mirëmëngjes Ana, mirëmëngjes Nesmi, mirëmëngjes të gjithë. Faleminderit që po na ndihni. Dhe siç po ju thoja, vaksina Pfizer dhe BioNTech në të vërtetë ka qenë ajo e cila ka dhënë një lloj sigurie dhe kredibiliteti, por nga ana tjetër ka qenë ajo e cila është eksperimentuar, me cilën është eksperimentuar shumë dhe janë bërë shumë dhe shumë eksperimente të shumta për të vërtetuar deri në fund derisa ajo të arrinte një të kishte një aprovim. Për faktin që ajo ka patur një aprovim, flet në vetvete dhe për faktin që ajo ka patur një lloj kredibiliteti, besueshmërie për gjithë ata të cilët kanë mundur ta përdorin atë. Siç po thaj, Britania e Madhe është vendi i cili e ka përdorur së pari, domethënë është vendi që do ta përdorë së pari dhe është ai i cili e ka miratuar përdorimin e Pfizer dhe BioNTech për përdorim të gjerë dhe Regulatori britanik thotë që vaksina do të sigurojë mbrojtje deri në 95% kundër COVID-19, sepse ajo është e sigurt dhe efektive dhe vaksinimi do të nisë brenda disa ditësh. Pra ka shumë në Britani duket sikur festat do të vinë me një vaksinim të plotë dhe duket sikur festat do të shijohen jashtëzakonisht shumë mirë sepse do kemi mundësinë të aksesojmë këtë vaksinim në masë. Madje madje se tani po lexohet ka porositur deri në 40 milion dozat mjaftueshëm për vaksinuar 20 milion njerëz, me qenë se ato janë të ndarë në dy doza për kase. Na kanë pyetur dhe shumë dhe shumë ndjekës në lidhur me doza, pse janë dy doza, pse nuk mund të kemi vetëm një, pse nuk ka një lloj efektiviteti, por kjo lidhet edhe me kërkime shkencore të shumta që janë bërë, që kanë vërtetuar se duhet një kohë e caktuar për të absorbuar të parën, pra dozën e parë dhe duhet një lloj kohe e caktuar përsëri. Na kanë thënë dhe shumë ekspertë dhe shumë ndjekës që madje kanë qenë të fushës dhe të aftë dhe të gatshëm për ta dhënë edhe ata konfirmimin e tyre që duhet një farë kohë për dozën e parë, madje duhet një farë kohë edhe për dozën e dytë. Hamit, mirëmëngjes. Blerim, mirëmëngjes të gjithë. Dhe siç po e thoja, kjo është vaksina parë që është miratuar kaq shpejt me 10 muaj eksperimente, ajo ka arritur të krijojë një lloj kredibiliteti për sa i përket faktit që do ishte aty prezente dhe vaksinimi pritet siç thash të jemi të nisë javën e ardhshme, por duhet jemi vigjilent për sa i përket rregullave në cilën ai mund përdoret, për hapjes së tij dhe çdo gjë tjetër. Siç e tha organizata botërore e shëndetësisë dje, është shumë e rëndësishme që të kuptojmë që vaksinimi do vi, vaksinimi po vjen, është shumë e rëndësishme të kuptojmë që është një nga shpresat që ne kemi më të afërta dhe është një nga mesazhet dhe lajmet që ne kemi më të afërt dhe më i besueshëm në të njëjtën kohë, ama duhet jemi shumë bindur dhe për një gjë tjetër që dhe kjo nuk është se ka pak rëndësi, fakti që vetë vaksinimi, vetë procesi i vaksinimit është i komplikuar, vigjilenca duhet të jetë në nivele të larta. Zakonisht mirë është të dëgjosh nga vaksinat, por njerëzit kanë nevojë të dëgjojnë mbi jetën, duhet që secili ta kuptojë situatën që është dhe të ecë përpara duke reduktuar çdo pjesë tjetër. Po, shumë e vërtet Eni, mirëmëngjes te mami, mirëmëngjes shpirtim. Dhe Eni, po, ke shumë të drejtë në këtë aspekt, duhet të shohim edhe anën tjetër, siç po thoja edhe unë tani, duhet të shohim anën e vigjilencës, kujdesit,
nisit edhe të jemi sa më sa më mbrojtës së vetes për personave që na rrethojnë dhe të afërmve që na rrethojnë mbi gjitha. Koalidimi jo më shumë se një vit. Ky është lajmi tjetër që ne kemi ardhur sot me njëra mëngjes, në çdo rreth do ta vazhdojmë të diskutojmë për çështjen e vaksinimit. Keni parasysh që vaksina është gati, pra në Britania e Madhe ka porositur gati 40 milion doza dhe do fillojmë me një farë mënyre aplikimin e këtyre vaksinave, si them, vendosin e këtyre vaksinave dhe populata dhe popullësia e saj. Është një vendim që ajo në fakt e kështë e marrë dhe shumë kohë më parë, kur ajo kështë e porositur këto doza dhe në momentin kur vaksina është aprovuar, ajo detyrimisht do të ishte e para që do ta merrte këtë gjë dhe do ta merrte më një herë këto e vaksin, dhe kjo prite nga Britania. Me që të atë, ajo që kam bërë mua përshtype ka shënë doza lash, ajo ka porositur, pra 20 milion prej tyre, ku 20 për 20 milion pjesë, do të thëmë për gati 20 milion persona, dhe kjo e referohet fakti që vetë vaksinat do ndahet në dy dozat saktuara. Kjo është pozitive dhe negative, ka dhe kosto, por një nga pyetjet do ndahet shumë më lindje në këtë mes, dhe në gjithë këtë situatë është dhe referohet shumë pjesës së kushteve frigoriferike. Ne e thamë dhe pak dje dhe nuk është pak për ta harruar apo mos ta përmendur faktin që vetrat e vaksina Pfizer dhe BioNTech, pra të dyja vaksinat kanë nevojë për kushte frigoriferike të larta, kanë nevojë për një lloj kujdesi të jashtëzakonshëm dhe kujdesi përkthehet në kostot dhe në këtë gjithë e dim. Ama çfarë ka ndryshuar nga gjithë kjo situatë? Ka ndryshuar fakti që gjithë po bëhen gati për një vaksinim të tillë. Pra, e gjithë logjistika dhe ana teknike e çdo vendi po bëhet gati dhe po përgatitet që ne të kemi një lloj kushti paraprak për ta marrë këtë vaksinë. Kështu që është e pritshme që edhe vetë Britania ta ketë krijuar këtë kusht, është e pritshme që vetë ajo të jetë gatshme dhe aftë për ta marrë këtë vaksinë, megjithëse lë shumë për dëshiruar pjesa e kohës në cilën ajo do të vendoset. Pra, bëhet fjalë për javën e ardhshme që të nisë vaksinimi, por duhet kemi parasysh që doza e dytë kërkon një kohë caktuar, kështu që çdo gjë do bëhet hap pas hapi, por rëndësishme është sot na ngarë një lajm shumë i mirë i cili referohet një nga gjërat më të rëndësishme, që është kujdesi, jeta dhe sigurisht parandalimi i vdekjeve të tjera. Mbi gjithë atë shumë mirë jam. Faleminderit. Ti si dukesh? Si quhet vendi nga po më shkruan se e kam harruar? Unë shumë mirë duken, familja ime shumë mirë, edhe unë të rojë më të mirat, shpresoj edhe ju të jeni mirë. Dhe do të thoj edhe diçka tjetër lidhje me vaksinën. Ka patur shumë nga ato që janë treguar realisht shumë skeptik dhe kjo nuk bëhet fjalë që të jetë vetëm tek në Shqipëri, por janë ndodhur në shumë vende të tjera të botës, janë treguar skeptik për përdorimin e vaksinës, janë treguar skeptik mbi efektin që ajo mund të ketë dhe janë treguar goxha skeptik për çdo element që ajo mund të përmbajë, çdo pyetje që ajo mund të përmbajë. Megjithatë, Britania është treguar një nga më të gëzimshme të mundshme për ta marrë atë në momentin e parë, edhe është treguar e aftë për ta ruajtur atë në kushtet më të mira frigoriferike, sepse për ta dërguar vaksinimin diku duhet plotësoj dhe vendin në cilin po e merr këtë vaksinë në mënyrë më të mirë të mundshme, duhet i ketë krijuar këto kushte. Dhe duhet përmendur fakti që ato do të krijojnë, pra vetë vendet do të krijojnë kushte laboratorike për ta ruajtur atë. Ndryshe vetë ajo nuk jepet. Për këtë arsye gjithë vendet gati pak të Britania e Madhe i ka përgatitur këto gjëra dhe Italia kështu thot Emi, kështu duket, dhe Gjermania gjithashtu ka në plan të marrë tek 8 ditë deri në 100 milion vaksina, duke qenë se 60% e popullsisë kanë pranuar të vaksinohen që në fazën e parë. Pra, po na thot Madonna, po na thot Deni që po ndodh një gjë në Itali, ka një tendencë për ta marrë. Madonna nga Gjermania na shkruan që edhe në Gjermani janë porositur deri në 100 milion vaksina, për ta, do të thotë gati 60% e popullsisë, po na raporton Madonna, janë të gatshëm dhe të aftë për ta marrë këtë vaksinim. Jeni shumë të mirë me tema që bëni, shumë faleminderit. Edhe ju jeni shumë të mirë me çdo promovim të mundshëm që i bëni vendit tot, kryesisht zonës Lezhës, edhe ne ju përqafojmë shumë nga dritarët net. Alda thotë po gjesi shumë e vërtet, shumë persona e kanë frikë të injektojnë vaksinën. Alda është shumë e vërtet kjo. Po siç po na thotë dhe Madonna, kjo ndoshta ndodh në disa vende të caktuar përfshir këtu Shqipërinë, sepse të paktën në Gjermani po na thotë Madonna, po na raporton që gati 60% e popullsisë ka vendosur dhe është okay me injektimin e vaksinimit edhe dozës parë. Mos thonë se vullnetarët kanë shumë ata që na kanë habitur më shumë, kanë ato më të guxim shumë, kanë ata që do e bëj un para vaksinën no matter what, nuk ka rëndësi fare çfarë do ndodhë, sepse realisht janë gati të njëjtë që janë mërzitur nga kjo situatë, përfshir këtu edhe mua që po arrin një lloj stresi dhe një lloj kaosi që ne ndjejmë gjithkohë. Kështu që ka edhe nga ato persona që janë të afta bëjnë edhe ta marrin vaksinimin, edhe ta marrin vaksinën me kusht vetëm ndryshimin e kësaj situate dhe kthimin në normalitet. Kur unë sot jam zgjuar në mëngjesin e alarmit dritar.net që ishte në titra aprovohet vaksina, sinqerisht
jam dhe shumë mirë, sepse thash më në fund kemi një lloj aprovimi të diçkaje që ka ardhur me 95% efektivitet dhe nuk ishte si të ishte ndryshe. Jan aprovuar ndoshta medikamente që kanë pasur edhe më pak efektivitet vetëm me qëllim për mirësimin e situatës. Madonna thotë që dhe është aprovuar edhe një fond i dytë për situatën aktuale. Duhet kurim sepse s'ka punë ndryshe as jetës mbi të gjitha, thot Eni, patjetër që duhet një kurim, duhet kujdes Eni, duhet vëmendje dhe çdo gjë tjetër. Ardian, Beni, Kastriot, mirëmëngjes, mirë se na u bashkangjit edhe ti në këtë live. Do të shumë dia të opinionin tënd lidhur me Norvegjin, vendin në cilën ti ndodhet, a kanë porositur edhe ato vaksinën Pfizer dhe BioNTech apo kanë besim në vaksinat e tjera. Madonna do doja të pyes edhe diçka. Po bëhet fjalë për vaksinën Pfizer dhe BioNTech apo është ndonjë vaksinë tjetër për cilën ti po thua që Gjermania ka porositur dhe ka rënë dakord për gati shumë një sasi të madhe dozash, duke qenë se 60% e popullsisë më raporton ti, janë rënë dakord për këtë lajm. Megjithëse unë do të doja shumë të referoja pak a shumë gjithë situatën në cilën ne ndodhemi këtu në Shqipëri. Shumë prej jush pyes nisi pse ndodhen edhe jashtë rrojet shqiptare dhe nuk e keni këtë informacion. Ilsa, mirë se na erdhët ti. Ke qenë pak skeptike në fillim, megjithëse tani po na bësh një ndjekse e rregullt dhe mua më pëlqen shumë kjo gjë. Mund të kontaktosh edhe në llogarinë time personale për çdo pyetje që ti mund të kesh apo çdo koment, me shumë dëshirë do të ndihesha. Kastriot na thotë mirëmëngjes, mirëmëngjes Kastriot. Pres komentin tënd që është vërtet i vyer dhe i hartuar aq mirë. Dhe po thoja gjithashtu që përpara pak lidhur me situatën në cilën ne ndodhemi në Shqipëri, unë do jepja një raportim të fundit, i cili lidhet me orën policore. Ora policore është vendosur, siç e dini ju, ora 22:00 mbyllet çdo gjë dhe pikërisht deri në datën 2 dhjetor. Sot është data 2 dhjetor, po, është data 2 dhjetor sot dhe sot praktikisht mbaron ora policore ose fasha policore dhe masa e kufizuar. Gjë që do të thotë bëhemi gati sonte në darkë kur nga ora 7 dhe më vonë me këto parashikimet e mia për të marrë një vendim lidhur me teorinë e izolimit apo kufizimit të mundshëm, referuar dhe një fashë tjetër orare apo referuar dhe një masë tjetër që mund të merret. Kështu që me pak fjalë ajo që kanë duke thënë, ajo çka un po ju them tani është se sot mbaron fasha policore, fasha e kufizuar me orare që është deri në orën 10:00 dhe nuk e dim çfarë vendimi do marrim. Nëse nesër praktikisht dhe me shumë mundësi dhe probabilitet shumë të lartë do jemi duke folur për këtë, për një masë të re që do të merret ditën e sotme. E pritshme kjo dhe shpresoj të jetë sa më shpejt. Na thot Besiani, që cili për na shkuan nga Librazhdi, okay, me memorie nuk kam shumë kesh, të them të drejtën, por ma konfirmo dhe njerë, Covid dhe Pfizer dhe BioNTech njoftojnë se vaksina atyre është efikase 90% të rasteve, kompanitë amerikane dhe gjermane deklarojnë se vaksina atyre kundër Covid-19 është të pritshme në përandalimin e saj, po shumë e vërtet Besian, është goxha e jashtëzakonshme fakti që ka patur 95% efektivitet dhe besueshmëria në këtë rast i referohet kësaj përqindjeje. Kështu që po na thon Besiani nga Instagrami, që t'ju referoj dhe ju, po na thot që ka rreth një përqindje të lartë besueshmërie dhe kredibiliteti dhe efikasiteti. Për këtë arsye, është një nga vaksinat që janë më të përdorshme. Madonna thot, dua të them që në vendin ku jetoj unë nuk jetojnë më shumë se 800.000 banor, edhe për këta persona zhdon 37 milion euro për pjesën e pandemisë vetëm në kuadrin e kujdesit shëndetësor. Tina ke thënë Madonna edhe lidhur me një problem që ne në Shqipëri e kemi shumë theksuar, dhe gjithë besoj bijem dakord me konsensus për këtë, është informaliteti, pra persona që nuk janë siguruar dhe që detyrohen të punojnë në dezper arsye shumë personale dhe që unë nuk duan dhe nuk preferoj as fakti futem kësaj pjese së çdo për arsye ekonomike, por që janë të jo të siguruar dhe për këtë arsye ato nuk përfitojnë asnjë lloj ndihme të caktuar nga autoritetet kur bëhet fjalë për këto kauza apo për kujdesin shëndetësor. Ndryshe ndodh nga vendet siç më shkruan dhe Madonna që realisht e kanë këtë lloj kujdesi, e kanë këtë lloj elementi mjaft të rëndësishëm që është i nevojshëm për të gjithë ne. Gjithashtu Akastrot janë duke pritur nëse ti mundesh gjithashtu të na japësh një konfirmim çfarë po ndodh në Norvegji, a kanë arritur ato të porositin një dozë caktuar vaksinash, se tani jemi duke pyetur gjithë nga ku po na shkojnë, a ka porositur vendin në cilën ato ndodhet apo jo vaksinimin. Okej, okay, na jep një koment super të gjatë Besiani, unë do të mundohem ta përmbledh, por na thotë që së shpejti do të kërkojnë autorizimin për prodhimin e saj. Lajmi u prit me entuziazëm dhe nga UBSH-ja, ku Komisioni Evropian thon Besiani dhe presidenti sapo zgjedhur amerikan Biden, të cilët gjithsesi këshillojnë se duhet vazhdoj përdorimi i maskave dhe raportimi saj, po nuk diskutohet. Dhe thuhet gjithashtu që ky lajm ndezi shpresën e gjithë botën, thot Besiani. Kompanitë Pfizer dhe BioNTech njoftuan se vaksina eksperimentuar prej tyre ka rreth 90% efikasitet.
Por me gjitha të, shumë falem dhe që nga edhe, të dyja kompanit e para, Amerikane dhe dyta Gjermane, do të kërkojnë lejnë në përdorimit pra nga, nga FDA-ja, për mos nga bohën besenë, do tjetë pak ja, jo abdituar kjo informacion, sepse gja po themi që sot është, është një nga vaksinat është aprovuar. Kështu që gjatë gjithë ditës së djeshme, bursa pa të nfitime nuk shihet në në këtë periudhë. Okej, ti po na jep një informacion, pas që ti do ta kesh marrë diku dhe shumë faleminderit që e munduar i për të kopë dhe na ke dërguar. Janë më shumë vlerë këto informacione që ti na nis. Do të kërkoja më pas më dërgoj në inboxin tim informacionin që ti ke marrë dhe nga ke marrë, që atë të kemi mundësi kontrolli të kredibilitetit të këtij informacioni. Madonna thotë që do më thon, vetëm në spitale është dhënë kjo ndihmë 12 milion është dhënë vetëm për digitalizimin e akteve, që do të thon vetëm pjesën e parë të vaksinimit është dokumentuar etj. Për këtë edhe për këtë duhet një digitalizim, absolutisht, madhona. Jo vetëm digitalizim, por edhe logjistika për ruajtjen e këtyre kushteve frigorifike për të cilën unë fola. Është shumë sensitive si element, është shumë sensitive si temë kjo, sepse edhe vetë digitalizimi, më fal, është një nga elementet që ndihmon në këtë, sidomos ai i asaj për cilën ti po i referohesh, por edhe pjesa logjistikës edhe kushteve laboratorike janë goxha të ndjeshme dhe janë bërë janë kthyer në një temë diskutimi. Madonna, do doja shumë edhe të pyesa për diçka. A keni ju në pak në spitalin ku ti punon në Bremen Gjermanisë? A keni ju laboratorë të cilat i ruajnë këto këto vaksina në temperaturën që ato kërkojnë, sepse realisht ato kërkojnë temperatura shumë specifike. Ilsat na thotë, domethënë në pranverë do të kthehemi normalitetin, as sikur do ta japja unë këtë zgjidhje, edhe këtë përgjigje. Ilsa do isha shumë e lumtur, por me shpresë po, me shpresë se si duket është pranuar dhe është është aprovuar një vaksinë, siç e thash dhe lexova në komentin më parë, edhe në mesazhet më parë dhe në artikullin më parë, është një nga vaksinat që është aprovuar më shpejt. Kjo për shkak të kredibilitetit që ka patur nga, në bazë të efektivitetit që ka treguar, por edhe në bazë të situatës në cilën ndodhen. Një lloj përgjigje shpejt, një lloj kërkese për ta marrë sa më shpejt këtë përgjigje në mënyrë që edhe rezultatet jetë sa më shpejt, sepse jetë njerëzish po largohen çdo ditë më shumë. Si mendon Jesse, kemi kushtet ne si vend për të ruajtur dozat e vaksina në ambientin e duhur? Kam përshtypjen, Aldo, dhe shpresoj shumë që të kemi një ndërhyrje nga aspekti i Bashkimit Evropian për këtë gjë. Pra, do doja shumë që të arrijë të lidhë një marrëveshje të caktuar për të krijuar kushtet laboratorike. Është shumë e vështirë që ti në një vend me një sistem shëndetësor delikat në formimin e tij, delikat në mbarvajtjen e tij, delikat në politikat e tij, të ketë kushte të tilla. Bëhet fjalë për vende si Norvegjia që e vënë diskutim kushtet laboratorike, bëhet fjalë për vende të fuqishme të Shteteve Bashkuara të Amerikës që përsëri e vënë dyshim kushtet laboratorike, kështu që nuk mund të flasim fare për Shqipërinë në këtë rast, kur kushtet mund të jenë për dëshëruar. Ama mund të kemi politika të tilla, siç janë ato të dhënies së borxheve të caktuara, siç janë ato të të dhënies të koncesionarëve të caktuar apo edhe laboratorëve të caktuar për të ruajtur këto vaksina në mënyrën më të mirë të mundshme. Kështu që më lejo të them, Alto, që shpresoj të ketë një ndërhyrje nga Bashkimi Evropian, por ndryshe, për ndryshe nuk do të kemi mundësi ta ruajmë këtë vaksinë që ajo të japi efektivitet. Sepse siç kam thënë unë, nëse nuk ka një ruajtje në sasi të caktuara, në ambientet e caktuara, në kushtet e caktuara, do kemi pamundur realisht të japi efektin e caktuar, por mos thon që rreziku më i lartë në këtë rast është ajo të japi efektin e kundërt, pa dëshëruar që të japi ndonjë efekt anësor për shembull. Një tjetër pyetje është se përmendi se vaksina do shumë kujdes për ambientin që do mbajnë. Po, faleminderit atë që më kthevi në vëmendje. Duhet një temperaturë e caktuar për ruajtjen e vaksinës, sidomos të Pfizer dhe BioNTech, që janë dy nga kompanitë që kanë shfryrë vaksinën që duhet ruhet në kushte laboratorike. Po guxoj të them minus 70-80, po s'mu kujtohet mirë ky element. Pra, nuk më kujtohet mirë shifra, po e di që duhen kushte shumë të rëndësishme frigoriferike. Ndryshe nga për shembull AstraZeneca, që ka kërkuar një nivel pak më të lartë temperature, pra nuk e ka kërkuar këto kushte laboratorike, e para ka vërtet një nga më të fuqishmet për kërkesat e imtësishme për referuar kushtet laboratorike. Kështu që po, është një informacion që ne kemi dhënë dhe në shumë puntata të tjera. Aldo, dhe faleminderit që riktheve në vëmendje dhe që pyete për këtë gjë. Okej, përshëndetje Behar. Okej, kemi dhe një tjetër koment nga Madonna, e cila na thotë Pfizer është menduar për ne. Nuk është nevoja një porosie, po për të bërë të ditur sa ka nevojë populli gjerman, duke qenë se Gjermania do të jetë prodhuesi i saj, do shpërndaj në më shumë shtete. Pra do ta shpërndaj atë në shumë shtete. Okej, okay, po në kushtet për sa i përket kushteve laboratorike, do doja shumë të dija, Madonna, nëse ti ke një informacion të përgjithshëm për këtë element, apo ma ke shkruar më poshtë. Okej, okay, faleminderit, e ke shkruar më poshtë.
Didhe them që laboratori ju në që prodhon vetë kimioterapin, besoj që edhe vaksinën do të ketë pa tjetër kushte, nëse jo, si qëtash, është aprovuar një fond, e ti kam besim që do të përdojrë dhe aty ku duhet. Dhe, gati ma donaj dhe përgjigje Aldos, po, Aldos më zgabon, cili pyeti për kushtet laboratorike, po, ja ku e dha dhe përgjigje ma donaj, për shumë ka vene, si që është Gjermania, që kanë akorduar një fond të postatëshëm për këto kushte, dhe cili mund përdoret në kushtet kur vaksina mund të vendoset në jetë edhe në përdorim. Dhe për këtë arsye ka vende të cilat e kanë vendosur në fillim, ato por ka edhe nga ato vende që nuk e kanë vendosur në fillim siç jemi ne, por që kanë nevojë për një fond caktuar i cili mund të jepet edhe nga Bashkimi Evropian. Nuk është kjo është një aludim i imi, është një hipotezë ime, por që besoj se dhe shpresoj të vinë vendoset në punë dhe të dëgjohet kjo hipotezë. Si funksionon vaksina Pfizer? Një pyetje shumë e përshtatshme për momentin nga Ilsa, falenderoj. Atëherë, unë do jem shumë e përgjithshme në përshkrimin tim, sepse në dritare.net të ftoj të lexosh gjithë artikujt për vaksinën Pfizer, i ketë të sqaruara me shumë dhe shumë fjali të theksuara dhe të vendosura hap pas hapi se si ajo të funksionoj, por dishën ndahet në dy dozat të caktuara, ku doza e parë ka një lloj efektiviteti, pritet një orar të caktuar dhe një fashë të caktuar efektiviteti dhe më pas jepet doza e dytë Ilsa për të parë se si do të mbarë vaj, si do të shkojë gjithë gjendja. Pra kemi parasysh që është një vaksinë që përdoret në dy doza të caktuara dhe ka një kohë të caktuar ndërmjet dy dozave respektive. Kështu që për të lexuar më shumë informacion lidhur me këtë, të ftoj të lexosh artikullin plot në dritare.net, i ke të gjitha të sakta, detajuara ku ti mund të marrësh çdo informacion më shumë, por edhe unë të ftoj edhe të lexosh portale të tjera të besueshme siç është dritare.net, por edhe shumë portale të tjera ku mund të referohen, referohem kryesisht atyre të huaja ku ti mund të marrësh informacione nga më të ndryshme, Corriere della Sera apo shumë portale të tjera të cilat e tregojnë mjaft mirë këtë video në YouTube. Unë në fakt kam loguar shumë video të tilla për të parë se si ajo do të përdoret, kam parë disa video si është krijuar, pra ka shumë histori të veçanta në krijimin dhe mbarvajtjen e kësaj vaksine. Është dashur shumë kohë që ajo të krijohet, është dashur shumë kohë që ajo të krijojë një lloj kredibiliteti dhe mua më kujtohet akoma që një nga live-et i tretit mos gabohem para një muaji këtu ka qenë në emisionin sot me Jezi, ne kemi thënë që më në fund krijohet vaksina Pfizer dhe BioNTech, vaksina e parë kundër COVID-19. Dhe jemi po ne që në fillim të muaj tjetër, dhe rastësisht mund të ketë qenë dhe data 2 atë ditë, po ka qenë e marrë që në mund e kam nisur emisionin, dhe po atë ditë pak a shumë po në këtë kohë, unë po deklaroj që është miratuar, kështu që ka një evolim të shpejt, ka një evolim të nevojshëm dhe të pritshëm dhe dëshirueshëm nga të gjithë ne. Dhe për këtë jam shumë e lumtur që po kemi një lloj përshpejtimi të çdo gjëje dhe të çdo misioni të mundshëm. Kushtet vetë për skenarin e tretë mësimit online, vendimi takon Komitetit e Teknik të Eksperteve. Dhe në lidhje me këtë informacion që do të shumë të ja jepja shumë specifikisht, në lidhje me skenarin që përcakton ministria në fjalë, kemi parë skenarin e parë. Skenarin e parë ka qenë ai vendosjes në shkolla me masat siguruara, çdo gjë tjetër, higjiena, edhe jo vetëm ajo, por edhe kujdesi dhe distanca. Skenari i dytë ka qenë mësimi alternuar, i cili është prezantuar, është diskutuar, është kundërshtuar, ka pas aludime, ka pas refuzime, ka pas kritike, argumenta të shumta në rrjetet sociale ku ne kemi risjell dhe shumë herë dhe stër sjell atë temë sepse ju e keni kërkuar vetë këtë temë. Ju keni dhënë mëngjes më lëbura, ju keni dhënë argumenta të caktuara, ju keni qenë ata që të kërkoni ta rikthenim këtë temë në vëmendje dhe ne kemi bërë këtë gjë me qëllim që ju të merrni informacione të ndryshme. Arritëm që në live të shkonim deri aty sa ta bënim edhe një herë, ta rrisnim në vëmendje temën duke treguar se si do të alternojmë mësimin për çdo klasë respektive dhe jemi po ne që po ju japim mundësinë që kemi një skenar të tretë, ai i mësimit plotësisht online, që na vjen pikërisht nga ministra Kushte, e cila thotë që i takon Komitetit Teknik të Ekspertëve, pak a shumë janë disa kompetenca janë deleguar me gjithë zemër referuar situatës dhe pa mundësisë për të përgjigjur për gjitha këto kompetenca dhe thuhet që në lidhje direkte me studion televizive, ministra ka theksuar që vendimi ai skenari të tretë jo shumë lart i pritshëm, pra do të jetë ai i mësimit tërësisht online dhe duke lënë pas edhe mësimin ose skenarin e dytë që është ai mësimi i alternuar. Ne kemi pasur në fillim të tre skenarët me prezencë, mësim të kombinuar dhe mësim online, siç e thash. Pra, që në fillim kemi pasur mësimin që ka qenë direkt fizik, mësimi i dytë ka qenë alternuar dhe skenari i tretë është tani që pritet jetë ai mësimit plotësisht online. Megjithatë do na duhet pak javë ta marrim, do na duhet pak kohë ta marrim këtë vendim, por mund të them që nëse do ta marrim pas 2-3 javësh ose nuk do ta marrim atë, pritet të merret vesh këtë ditë praktikisht sot, meqense sot përfundon dhe fasha orare. Kështu unë po ju them praktikisht sot që ne pas orës 22:00 nëse nuk merret një informacion nga komiteti i ekspertëve, do thotë që ne mund të lëvizim në orën 22:00 sot. Na vjen kjo informacion nga
nga unë, se po e shikoja dhe po iluminohesha kur po kthesha nga shtëpia, dash po mirë, sot mbaron ajo fasha orare. Sot pas orës 22:00 praktikisht nuk ka një lish ose një akt normativ që na ndalon e lëvizjen derisa dali një tjetër. Nëse do nuk do dali deri nesër, atëherë i bie që të qëndroj fasha orare e jo aktive, nuk mund të funksionoj më për derisa ka qenë deri në datën 2 dhjetor. Çfarë parashikon skenari i dytë për mësimin e alternuar? Okej. Okay. Skenari i dytë, i disa shumë faleminderit për pyetjen. Skenari i dytë parashikon një mësim të alternuar. Pra, të paktën për maturantët edhe për nga klasa e parë në të pesë mos gabojmë gjithmonë, se janë shumë informacione dhe ndonjëherë harrohen këto shifrat konkrete, megjithëse duhet të jem shumë sakt për këto. Por dishë maturantët edhe nga klasa 1 deri në klasë 5 kanë vazhduar të bëjnë mësimin në shkolla, ndërkohë, në të hënën edhe të martën bëjnë mësim në shkolla dhe të mërkurë të njëjtën premte bëjnë mësim online. Pra ky quhet alternim. Ky ka qenë skenari i dytë i parashikuar për sistemin arsimor para universitar. Ilsa, ti nuk e qenë, por ne kemi sqaruar shumë herë këtë pjesë dhe shumë faleminderit që po më pyet. Shpresoj ta kesh marrë dhe ta kesh shkruar një ide, megjithëse nuk do të nevojitet për momentin se ne kemi kaluar gati në pretendimet që mund kemi një skenar të tretë, siç është ai i mësimit plotësisht online. Jason a thotë, Aldo, unë e kalova virusin, a ka një informacion të saktë për sa kohë antitrupat më mbrojnë të mos infektohem sërish? Fatkeqësisht nuk mund ta them të saktë informacion, nëse Madonna na e ka më konkretisht, shpresoj që ajo të sugjerojë diçka dhe të kthejë një përgjigje më konkrete, nëse është dhe specialiste në këtë fushë, ama mund të them këtë, që fakti që e infektuar nuk do të thotë që nuk mund të kesh mundësi reinfektimi, prandaj duhet një kujdes jashtëzakonshëm, por ne po diskutonim dje Aldo, na erdhi një informacion, Aldo më pyet që ka kaluar COVID-19 dhe si mund të mbrohet ai përsëri. Pra, sa kohë duhen këtyre antitruave të rigjenerohen dhe të rijetësohen. Atëherë, ajo do të them diçka. Dje kemi lexuar nga Oxfordi një eksperiment që është realizuar në mushkëri. Në mushkërinë një të ishte infektuari, një personi që nuk ka patur në simptoma të përgjësuar, ka qenë realisht asimptomatik në tërsinë e tij, pra në një konceptim të përgjithshëm, nuk ka qenë intubuar, ama mushkëria e tij ishte totalisht e shkatëruar. Dhe vetë mjekët aty, shkencëtarët aty thonin se kanë parë dëmtim të mushkërisë, por jo deri në këtë far niveli, deri në këtë far feje. Pra, në një far mënyrë është krijuar dhe mushkëria është dëmtuar zakonisht shumë, kështu që nuk mund të them dot kur mund të jenë krijuar antitrupat, kur është probabiliteti që antitrupat origjinë rëmë për sëri, por them që gjitha varet nga... Okej, se po lecuaj e përshëndeta borën. Dhe po thonë që gjitha varet nga mënyra se si organizmi arrin ta përballoj dhe çdo çë tjetër. Pra nuk është çdo gjë e prerë dhe e saktë, por dhe universale dhe standarde. Një gjë ka ky virus që nuk është i vlefshëm për gjithë. Gjithë përjetojnë në mënyra nga më të ndryshme, por gjithë realisht kanë dhe përgjigje ndaj mund të kenë dhe përgjigje ndaj vaksinës në raporte të ndryshme. Prandaj duhet të patur problem dhe kanë përshtyrë prandaj është realizuar kjo ndarje në dy doza të caktuar për të parë se si evolon dhe se si funksionon dhe se si e pret organizmi këtë antitrup vetvete, pra këtë antivirus në vetë. Dhe disa ditë më parë ne kemi patur dhe një koment që nuk arrita dot ta lexoja atje, por ka qenë për nga kreu i urgjencës kombëtare Skënder Brata, i cili tha që po parashikojmë gjithë skenarët dhe mund të trajtojmë, pastaj do të trajtojmë, domethënë të infektuarit edhe në spitale, edhe në shtëpi, në hotele, në korridore, në stadiume siç bota, por shpresoj të mos arrijmë në këtë skenar parashikuar. Ai na thotë gjithashtu që pse 30% e njerëzve nuk mund themi nuk besojnë akoma në virus. Kjo për shumë arsye. Ilsa, kjo për shumë arsye dhe unë do të specifikoja një tillë. Nuk kanë qenë përjetues të ti, dy, kanë qenë përjetues të ti asimptomatik duke bërë të mundur që ata mos kemi lloj kredibiliteti, dhe tre, nuk kanë patur të afërm, familjar, shok, miq që mund kenë përjetuar COVID-19. Megjithse, nëse do bëjë një sondazh aktualisht, pak të në kjo lidhet me mua dhe unë kam një lloj kredibiliteti të lartë për këtë. Nëse do bëhet një eksperiment aktualisht, unë kam përshtypjen se ky numër do të jetë ulur. Pra do kemi një rritje të kredibilitetit për sa i përket situatës, sepse gjapo e përjetojmë, ja t'ju pyes ju direkt, a keni ju të afërm familjar, shok, miq, njohur, persona që ju keni dijeni që janë të infektuar me COVID-19, që kanë kaluar apo që kanë qenë të intubuar apo që kanë humbur jetën fatkeqësisht në COVID-19? Më besoni që shumica prej jush mund të ketë 2-3 persona që nuk kanë përjetuar, por e din që ekzistojnë persona të tjerë, e din që kanë patur të bëjnë me persona të tjerë dhe nuk është e habitshme. Pra tani Ilsa ka arritur që ky kredibilitet të jetë rritur për shkak të edhe të faktit që kjo situatë po vërtetohet, nuk do shumë më sepse gjithë shifrat e vërtetojnë këtë gjë, gjithë numri i vdekjeve vërtetojnë këtë gjë, simptomat e vërtetojnë këtë gjë. Për t'ju rikujtuar në dritar.net, ne kemi postuar ditën e mbrëmshme dhe ka patur një nga impresionet më të larta si post, ka qenë në lidhur me... Ndjesë se nuk e kuptova këtë të fundit.
Ju kërkoj shumë ndjes, mund më ripërsërisësh lutem. Po thoja që dje kemi patur një postim shumë të rëndësishëm për të bërë dallimin midis COVID-19, alergjisë, midis ftohjes normale edhe një virusi sezonal. Edhe aty keni simptoma të ndryshme. Ju ftoj ta shihni postin, është shumë interesant. E kemi analizuar dje dhe aty mund të shihni mjaft mirë cili është dallimi këtyre simptomave. Pra, nëse ti ke gjithë këto simptomat, është njësoj me pak fjalësh njësoj si të kesh grip, është njësoj si të kesh alergji, mirëmëngjes Gjergji, është njësoj si të kesh një ftohje normale dhe është njësoj si të kesh një virus në vedele. Pra gjithë këtë grumbullim as sjell simptoma që nuk mund të përballojnë të gjitha njëkohësisht nga organizmi ynë. Dhe brata që tashmë na thonë që do të aktivizohen spitalet rajonale, është thonë disa herë që masat do të fillojnë të jenë nga ato të leta tek ato më tashmërat, a funksionojnë këto masa, nevojitet koha për ti parë, nevojitet kufizime të reja. Thonë qytetarët duhet ndërgjison se ato rregullat, sepse nëse nuk do të kontrollohet infeksioni do të arrit të shpërndahet në masë. Kemi një gjë tjetër, një gjë tjetër që do doja shumë t'ia tregoja, lidhet me tre ekspertë që kanë folur pak a shumë, siç u thash, është brata që ka folur, është doktor Fauci, gjithashtu Antoni Fauci, i cili thotë vaksinohuni kundër COVID-19, bëni pjesë zgjidhjes dhe jo problemit, edhe ai thotë që për sa kohë që jeni të ndjeshëm, ju jeni pjesë e problemit dhe jo zgjidhjes së tij. Kur je i mbrojtur një person me virus, nuk mund t'ju ndikoj, për këtë arsye nëse ti je i prekur dhe nuk ke simptoma, fakti që jeni infektuar do thotë që ju padashë mund ta keni përhapur COVID-19, ndaj nëse doni të bëni pjesë zgjidhjes, vaksinohuni dhe thoni unë nuk dua të jem një nga ato njerëzit që do jetë gurë themeli që virusi të shkojë diku tjetër. Mjeku shpreh që shumica e vendeve dërmuese vaksinohen deri do të vaksinohen deri në 3 mujorin e parë dhe kombet mund të rikthehet ekonomia e fortë, fëmijët sigurt dhe normaliteti. Mirëmëngjes Nila, të përshëfoj shumë. Edhe Nila është Nila është kushuria ime e cila jeton në Gjermani, është infermiera atje dhe ndodhet në vijën e parë edhe të luftës kundër këtij virusi, i cili po vjen edhe po na shkatron çdo shpresë që ne kishim, megjithëse vaksina i ringriti këto shpresa dhe këtë besimin që situata do të normalizohet. Nila, uroj të jesh mirë, të kërkoj shumë të bësh kujdes në këtë situatë, të gjendesh mirë edhe mbi të gjitha. Komplimente për ty, për Madonën, për këtë dosh vërtet shpëton jetë njerëzish edhe me të vërtet që jeni aty për të përgjigjur personave që kanë nevoj. Dhe siç po ju thoja në lidhje me një person tjetër i cili ka folur, një ekspert tjetër i cili ka folur, lidhet me përsëri me virologën Kapua, ajo na thot që një vit nga rasti i parë me COVID-19 dhe thot që kjo situatë është e komplikuar, kjo situatë shumë e vështirë të jepet një zgjidhje për momentin, megjithatë shpresat për vaksinën po rriten. Edhe na thot gjithashtu që është virologë italiane, na thot që me shpresë që pandemia do të marrë fund shpejt, vaksinoheni dhe kjo do të jetë në një mënyrë më e lehtë. Imuniteti i tufës u shpreh virologja do të jetë ngadalë dhe në raste më të mirë do të shkojmë deri në 75%. Atëherë, na thot Ilsa përsëri se Ilsa shumë faleminderit për pyetjen që po na realizon. Atëherë, pse njerëzit kanë frikë të shkojnë në spital, do të thonë janë me grip dhe thonë mos na thonë që jemi virus, na nxjerrin me virus dhe kemi frikë të shkojnë, pse mendojnë kështu? Sepse shkruajnë një situatë kaotike, njerëzit janë bërë paranojak, një sëmundje e caktuar e lidhin gjithmonë me COVID-19, dhimbje muskulare e lidhin me COVID-19, një rrugë caktuar e lidhin me COVID-19, janë simptoma të ndara dhe të paracaktuar nga shumë dhe shumë ekspertë, ne e dimë shumë mirë këtë, shumë dhe shumë kërkime dhe ne e dimë jashtëzakonisht mjaft mirë këtë. Pra nuk mund t'i referosh, nuk mund t'i atribuosh çdo simptom që ti ke COVID-19. Nëse e bën këtë, praktikisht e bën një gabim, praktikisht e rrit mundsinë që të shkosh në ambient të spitalit dhe ta marrësh atje virusin dhe COVID-19. Kështu që unë do të sugjeroj që dosh më ndjek, të paktën ket një lloj kujdesi vetjak, edhe të mos lidhit çdo simptom të mundshme me COVID-19. Pra ne kemi ndarë në dritare.net, unë ju riftoj ta shikoni postimin, e keni shumë chart, e keni në një kolazh me 4 imazhesh ku ndahen simptomat. Pra nëse ju keni rrugë dhimbje fyti, jo domosdoshmërisht keni COVID-19, nëse ju keni rrugë dhe rritin të syve, jo domosdoshmërisht keni COVID-19, thjesht keni një alergji. Dhe dje kështë shpërndar, Elisa na kështë shpërndar një foto, Nila shumë falenderit, na kështë shpërndar Elisa një foto, është një mikesha ime dhe një psikologe mjaft e aftë, na kështë shpërndar një foto ku kishtë alergji dhe kështë shkuatur lartë, tani mos më pyesni më për pse kam rruf ose rritim të syve, nuk kam COVID, thjesht kam alergji, edhe kjo me të vërtet ishte shumë komike, sepse shumica njerëz janë kthyer edhe na shikojnë shumë keq kur ne kemi një
një simptom siç është rrufa apo një gjendje e caktuar. Madonna thot pikërisht prandaj shkohet në spitale të ndahet se çfarë ke, minimale të bëhet një test tek mjeku i familjes dhe vërgjëna jep dhe Madonna ekspertë e fushës duke na thënë që me të vërtet kjo është një përgjigje shumë e saktë Madonna, me të vërtet prandaj edhe shkojnë persona në spitale, drejtohen ndonjëherë mirë, po unë sugjeroj zhdukjen e paranojës. Ajo është një nga gjërat që të merron më shumë, ajo është një nga gjërat që të smur më shumë, sepse kur ti e merr një gjendje kaotike situatën dhe thua po kam temperaturë, do ti mund të kesh thjesht një grip sezonal, ti shkon edhe kështu rrit dhe mundësinë e infektimit në këto ambiente me COVID-19. Sepse Madonna na ka thënë shumë shpesh kur bën teste, një nga elementet më të rëndësishme është është pjesa e kujdesit, higjienës dhe sterilizimit të mjeteve në cilën realizohet apo ti merr shërbimin. Prandaj është duke qenë një nga elementet më delikate, është rikthehet në bumerang dhe është një nga elementet më të frikshëm. Dhe një sugjerim fundi që do doja shumë t'ia japja në pronësimin e Rudina Xhumbëzitën e djeshme në opinion në News 24 në këtë rubrikë, ajo foli për fenomenin e vetvrasjes, një temë mjaft delikate që ju e keni pyetur. Dje ju e keni deklaruar shumë fort me terma dhe më të ashpra dhe me fjalor dhe me një lloj revolte tuaj ndërmjetshme të drejtë kjo për personat që kryejnë këto akte vetvrasje dhe vetflijimi në spitalet e COVID-19 dhe keni ngrihur argumentet tuaja pse po ndodh kjo gjë, pse edhe shumë gjëra të tjera. Megjithatë, ajo që doja thoja unë është Rudina ka arritur të xhirë një shpresë shumë më pëlqeu shumë është fakti që mediat kanë filluar ta përdorin këtë situatë duke u futur shumë thellë çështjet më shumë se sa e bën një psikolog i caktuar, duke pyetur pse u vra, po si, po kur ndodhi, po a foli me ndonjë, a dërgoi mesazh të fundit. Pra, shumë gjëra që futen edhe realisht në jetën personale dhe shkelin të drejtat dhe privatësinë e individëve të caktuar. Rudina në këtë gjë e kritikoi, Rudina këtë gjë e me të vërtetë kishte një lloj revolte, gjë që e kemi të përbashkët, ose sepse edhe unë e kam këtë, duke kërkuar imtësinë e gjithë këtyre fenomeneve, duke kërkuar gjetjen e përgjigjeve në mënyrë të imtësishme, ti krijon dhe në farë mënyrë transmeton një lloj kaosi edhe tek familjarët dhe tek ata që po e vuajnë këtë situatë. Që mos pyet pse po vetvriten, ti është mund ta raportosh ngjarjen duke treguar që pse nuk duhet ndodhi si fenomen, se duhet ta luftojmë si fenomen kohët e fundit, por ti nuk mund ta nxisësh dot si fenomen. Dhe ka treguar dhe një rast imitimit të një situatë caktuar, pra ti nuk mund të intervistosh deri në atë farë pikë kur ti thjesht kërkon disa klikime edhe shikueshmëri. Është një histori si ti tregon një histori tani personale, thjesht për të marrë disa klikime më shumë, thjesht për të rritur audiencë, pra nëse disa gjëra që media realisht po i prek në ato pika ku nuk duhet të preken dhe janë gati të pamundura për të parë edhe në një këndvështrim përgjithshëm. Pra duhet të tregojmë kujdes. Eva na thot mirëmëngjes Shqipëria, mirëmëngjes Shpirti Modrës, mirëmëngjes Eva. Eva na shkruan nga Parma. Më mungon shumë kjo situatë, ka bërë sikurse edhe ju ka krijuar tek ne pamundësinë për të takuar familjarët tan, për të takuar njerëz që ne i duam dhe njëra prej tyre është motra ime, sinon kam gati 2 vite u bëm që si jeni takuar, se tani e kemi humbur të sensin e kohës, edhe në qoftë kjo vaksin, qoftë kjo vaksin fundi i kësaj situate, qoftë kjo vaksin fillimi i momentit ku ne do përshafojmë me njerëzit që duam që të qëndrojmë pranë, edhe të na shikojnë sa kemi ecur, të na shikojnë sa sukses kemi patur, të na shikojnë atë nga afër, se këto kamerat edhe fakti që ne gjithkohës flasim në rrjetet sociale ka krijuar dhe konfuzion tek vetne. Unë e di që edhe ju e ndjeni këtë gjë. Jemi ndarë, jemi lidhur, jemi dashuruar, jemi martuar, kemi bërë prezantime online, çfarë nuk kemi bërë online. Do të thotë koha të japim fundet të rikthehemi në normalitetin dhe unë e shpresoj me shumë zemër këtë. Dhe ditën e djeshme, siç e kam thënë, janë regjistruar rekord infektime, 832 raste të reja. Malbora, shumë faleminderit për ato zemrat që më nisë. Dhe këto janë frikshme, janë shifra të frikshme, janë shifra që nuk priten. Edhe Madonna tani na ka ardhur një informacion, ai di këtë informacion dhe tutje na e konfirmon pak, sepse më ka ardhur tani dritare.net. Sulmi në Gjermani mes 5 viktimesh edhe një vajzë 9 muajshe. Mbrëmjen e kaluar, Gjermani një burr u fut mes turmës duke vrarë 5 persona dhe njëri prej tyre është një vajzë 9 muajshe. Drejtuesi i makinës, një 51 vjeçar gjerman, u ndalua nga policia pas sulmit. Nuk e di Madonna, që besoj se e ke ndjekur si lajm, konsiderohet sulm terrorist apo jo? Se përderisa ka qenë në këto konotacion, do doja shumë ta dija nëse ka qenë i tillë. Na thot ditë gjithashtu që pacienti mund të vetvritet, ndoshta nuk është një mirë shërbime në spitale, sepse nuk mjekohet siç duhet, nuk japin kujdesin e duhur, ndoshta është dhe kjo. Nuk e di, ndoshta jam gabim. Absolutisht nuk e gabim, ke të drejtën e gjithë botës japësh argumentin tënd, unë e pranoj dhe mirë kuptoj dhe jam aty me ty për çdo argument që ti jep, ashtu sikur jam dhe për të thënë edhe një tjetër këndvështrim. Kjo nuk ndodh vetëm për këtë arsye, ndodh edhe për arsye psikologjike që unë do të vazhdoj t'ju a them dhe do t'ju bezdit çdo ditë për këtë gjë. Është efekti psikologjik, Ilsa. Është efekti psikologjik, ashtu siç e ke thënë Rudina.
adrenalina sepse ndihesha më shumë vëmendje. Ai ka kaluar nga qendrimi në shtëpi duke parë televizorin, duke parë lajme caktuar, duke shmuar një gotë verë, ka kaluar në spital i smur i prekur me Covid në momentet fundit jetës së tij, pra është një gjendje që kalon nga një konotacion i bardhë në një konotacion të zi. Dhe normalisht implikimi dhe mënyra se si ndihesh ti nuk ka të bëj fare me kujdesin që ti duhet të tregosh, nuk ka të bëj fare me thjesht është e papërballueshme, thjesht është goxha e frikshme dhe nuk është e pritshme. Kjo është e pak po e sigurt. Nuk e presin shumë njerëz ta marrin në këtë mënyrë COVID-19, nuk e presin që jeta e tyre transformohet në këtë mënyrë, prandaj dhe veprojnë në këtë mënyrë. Prandaj dhe këto gjëra ndonjëherë janë të pritshme, të frikshme por të pritshme dhe këtë nuk mund të bëjmë asgjë për ta ndalur. Ajo çka ne mund të bëjmë është mos nxisim frikën, mos nxisim kaosin, por bëjmë efektin e kundërt, të nxisim kujdesin, distancën, higjienën, të nxisim dashurinë për njëri tjetrin. Kjo na mungon sot. Kjo na mungon edhe shpresoj që me këtë që na ndodhi kemi më të vetëdijshëm për dashurinë që kemi krah, edhe mos kujtohemi për të kur na ikën, kur na largohet edhe kur humbasim çfarë diçka tjetër jo vetëm dashuria. Gjithsesi, po e thoj që ka kolaudimi jo më shumë se një herë në vit. Dhe për post vaksinat që një nga lajmet universale, kemi të një lajm kombëtar shumë të rëndësishëm për gjithë ju drejtuesit të makinave që po na ndiqni, është një nga lajmet më të klikuar në dritare.net ditën e sotme dhe na vjen pikërisht nga kryeministri i cili raporton që koalidimi i makinës do të bëhet një herë në vit, pra për makinat dhe çfarë ndryshon nga janari. Ja, unë do t'ja lexoj më shumë specifikisht, mos ngatrohem. Thuhet që gjithë ky kaosi dhe problemet që ju keni në procesin e koalidimit të makinave do të përfundojë mirëmëngjes shpirtim. Babi më dëgjoj pak tani se lidhet me makinën edhe lidhet me koalidimin, sa njerëz të them mirë këtë fjalë. Kolaudimi, e thash tani. Për procesin e kolaudimit makinës, sepse unë po e diskutoj me babin tim dhe po thonë që kërkon shumë shpenzime, jo vetëm kjo, por ka rrath të tepërta aty të shumë radhë dhe në njërë krijohet bezdisje, fillojnë edhe këto gjërat paksa korruptive, një lek këtu, një lek aty për të kaluar pak në radhë, mos presësh shumë. Dhe kjo do përfundoj sepse makinat e reja 3 vitet e parë nuk do të kalojnë në procesin e kolaudimit, mjetet e përdorura nga një vit, një herë në vit do të kryen kolaudimin një herë në 2 vite, pra do të ndryshojë nga një vit që e bëni çdo vit, tani do e bësh babi një herë në 2 vite. Kështu që është gjë shumë e mirë kjo, ul koston dhe çdo gjë tjetër. Tarifat aktuale nuk do të rriten, kështu që mos u frikso. Dhe rrata famkeqe dhe stresi dhe humbja e kohës tek procesi i kolaudimit makinës do të marrë fund dhe cilësia do të rritet, raportohet, por më rëndësishme nga këto që unë i lëm fund është kjo e para, që mjetet e para, 3 vitet e para të jetës së tyre në qarkullim nuk do të kalojnë në procesin e kolaudimit. Dhe madje tani për persona, për makinat që kanë qenë të përdorura raste të tjera, pra makinat e tjera, nga një vit që të bëhet kolaudimi, do të kaloj në 2 vite. Gjë shumë e mirë kjo, kështu që ato pjesën e stresit në radh do ta vuash vetëm një herë në 2 vite. Kështu që vuaj këtë vit e pastaj pas 2 vitesh do të kesh procesin e kolaudimit. E thash mirë po, kolaudimit të makinave. Kjo ndodh sepse nuk kam as patentë as makinë. Lëviz në këmbë në këtë Tiranë të zhurmshme dhe me trafik të jashtëzakonshëm dhe kjo më ndihmon shumë edhe ndihem shumë krenar për këtë. Megjithëse do ishte shumë mirë ta kisha. Kështu që ju erdhi edhe ky informacioni i fundit, ju erdhi ky informacioni i vyer për gjithë ju, për dëruesit e makinave, ju erdhi informacion që mund të ndihmoj edhe në gjithë përditshmërinë tuaj. Malbora po qesh, e di që mund ta marr Malbora këtë fjalën që mos e rregullova dot sot. Edhe ta bëj screen record dhe ta het edhe ju të qesh në përsëri, se ndodh kështu dhe mua m'pëlqen kur e bëj këtë gjë. Dy lajme të mira sot, dy lajme të mira që na vijnë nga emisioni sot me Xhezin nga dritare lajme të mira dhe më vjen shumë mirë që ne patëm mundësi të ndanim këto informacione të fundit në orët e para të mëngjesit. Se kjo është më rëndësishme. Zgjonim mëngjes me pozitivitet dhe me dy lajme të mira që lidhen në rangje globale por dhe kombëtare. Ju lexoj një kuriozitet vogël se di që mund të haroj. Mos harroni ta ndiqni ato për prononcimet e fundit që do dalin lidhet me fashën orare, se sot përfundon, është data 2 dhjetor, përfundon kjo ky kufizim i orës 10:00. Nëse nuk del ndonjë informacion, mund të flisni pas orës 10:00. Gjithmonë të sigurt, gjithmonë distancë edhe çdo gjë tjetër. Kështu që do presin çfarë do dalë, do presin çdo gjë. Sa kushton se nuk e shkoj dot kolaudimin. E thash më në fund, sa kushton. Nuk e di të them të drejtën një sa, por di që mos gabon shkon diku te 300-400 varet nga varësia e makinës, diçka e tillë, unë nuk di fare në këto aspekte të makinave, e kam një nga mungesat më të theksuara, nuk di as për si ti dalloj nga njëra tjetra, por di që ka një vlerë goxha
të ndjeshme në buxhetin e familjeve. Kështu që brenda ka dhënë rëndësi të madhe kur ne raportojmë si lajm. Gjithsesi, një profesion tjetër, unë dje lexova shumë profesionet e zeshme, sot do ju përmend dy prej tyre. Një profesion tjetër është lidhur me kafshët shtëpiake. Dini që kafshët shtëpiake kanë një ushqim të caktuar, paktën grini, macja ime ka një ushqim të saj preferuar, megjithëse kemi munduar edhe ta ushqejmë pak a shumë si ne, si çfarë hamë ne hamë ajo, por kryesisht ushqimi i saj është pak sa delikat, jo vetëm i saj, por edhe kafshëve të tjera në përgjithësi, dhe ekziston një profesion i cili provon dhe shikon edhe eksperimenton shumë me pjesën ushqimit të kafshëve duke treguar një lloj kujdesi sepse ato janë pjesëtar familjes. Një tjetër kuriozitet është lidhur me disa kompani të cilat ofrojnë shërbime për qafimin, pra t'japin mundësi që ti të paguash për qafimin që shkon nga 60 deri në 80 dollar në orë, kështu që keni parasysh që për qafimin kushton në këtë rast, për qafimin paguhet. Unë jam e parë që do aplikoja për këtë punë, është një profesionet që do bëjmë me shumë dëshirë. Jo në këtë situatë, them drejtën, por në një situatë tjetër do ta bëjmë me shumë dëshirë. Edhe me këtë shprehje ta mbyll apo është shumë pesimiste? Jo, mua duket shumë shojë e bukur kjo. Unë besoj se çdo njeri ka një numër caktuar trahjeve të zemrës, nuk kam ndërmend të harxoj asnjë nga time, kështu që do ta përdor për njerëz që do të duhur në kohën e duhur, në vendin e duhur, edhe në momentin e duhur. Kështu që edhe ju këtë që bëni, shpenzoni çdo ditë tuaj sikur të ishte e fundit, jetojeni atë në mënyrën më të mirë të mundshme, prandaj kujdesi është e rëndësishëm, prandaj të vigjilenca është e rëndësishme dhe mesazhet që ne japim të ndërgjegjësimit, kujdesit edhe vigjilencës janë goxha të rëndësishme. Unë po bëj një kontroll të fundit, siç e bëj gjithmonë lidhje me lajmet e fundit. Jo, nuk kemi një raportim të fundit. Sot besoj do të kemi një raportim nga komiteti ekspertëve lidhur me masat që do merren sepse fasha orare përsëris përfundoi. Kështu që në pritje vendimi merret sot, ne diskutojmë nesër. Kështu do funksionoj gjithmonë në mënyrë që ne të jemi në koherencë vazhdueshme me lajmet e fundit. Ilsa, falenderoj edhe unë Enit për çfarë shumë. Faleminderit Madonna, faleminderit Sonila, faleminderit gjithë që na shkruani gjithkohës edhe që na thot Erit përshafoj unë palek. Shumë e nëzdeqme kjo. Okej, okay, pranoj dhe këta. Përshafime e djetë me zemër dhe jo me vlerë monetare. Unë përshafoj shumë faleminderit që ndoshe. Do jemi përsëri nesër live në raportim një orë dhe 48 minuta ishim sot. Me shumë kënaqësi do jemi në pritje të komenteve tuaja dhe mund të ndiqni edhe në faqen time në Instagram Jessica Mbisposh Maçi, por në dritar.net më gjeni shumicën e kohës aty duke postuar, duke munduar t'ju jap informacione nga më të ndryshme bashkë me stafin e dritar .net, një staf i shkëlqyer i cili sjell tek ju gjithmonë informacionet e së fundit edhe bashkë me mua në orët e para të mëngjesit. Unë përshafoj shumë, do të shihemi përsëri nesër. Deri atëherë shëndet, kujdes edhe qëndroni aty për të marrë vesh çdo bëhet me këto fasha orare.